kariera jote dhe si është akoma kariera juaj në Spanjë? Kariera ime ndryshoi pasi ne me Granada në Ramla në Liga, un firmos atje dhe Ramla Liga 6 muaj po fuson vetëm humbje. Grupi nuk kishte shumë shumë kompakt, kupton? Dhe Ramla Liga po gjërat në jetë nuk shkojnë ndonjëherë ashtu siç ne duam. Po. Edhe un u riktheva në Granada aty, kisha ca oferta për lëvizur. Ferencvaros ishte një nga ato ekipe që kërkonte të rimerrte mbrapa. Kërkonte të paguante 6 milion euro për të të marrë mbrapa. Për të marrë, presidenti ka dërguar ofertë. Po? Në klubin e Granadës, po Granada ka refuzuar automatikisht. Edhe i tha që ky do jetë shpëtimi jon për 3 vit. Dhe sa kushton kartoni juaj këtë moment? 25 milion euro. 25 milion euro. Në kontratë klauzola. 25 milion euro nëse ju prishni kontratën ose nëse kërkoni transferoheni në një ekip tjetër. Po, e kam klauzolën nga 2 milion lek, 2000 dollar të asaj kohe në 25 milion. Në një har kohor, po themi të më pak se sa 8 viteve apo jo. Po, vërtet. Për 8 vjet. Për 8 vite. Ky është biznesi me rritjen më të lartë që njoh unë, me kthimin më të lartë ndonjëherë që mund të bësh si investim. Po, vërtet, prandaj jam krenar për veten time, pasi kam punuar shumë. Nuk ka qenë as pak e lehtë. Edhe nuk ka diçka një sekret apo diçka një çelës magjik që mund të ju jeni ende shumë i ri, 26 vjeçar, keni një karrierë akoma të fortë përpara. Kush janë synimet që keni në po flas në klubet? Pastaj do t'i pyes për komentare. Synimi im ka qenë që të shpallë golashënues si i ligës dytë, pasi asnjë shqiptar nuk ka qenë golshënues. Më shumë golashënues dhe më shumë se 20 gola në jashtë shtetit. Dhe gjithmonë kam dashur që të jem dikush edhe sepse mundësitë kam edhe besoj gjithmonë në veten time. Po babai çfarë thot? Babai gjithmonë është krenar, po nuk më shpreh shumë, sepse s'do që të bëhet shumë çefin. Ka halë që ju t'jeni akoma me këmbët në tokë dhe sa më modest. E vërtet. Dhe kush është një ekip që ju do donit, realisht do dëshironi të kishit në karrierën tuaj, pra të ishit pjesë e tij në karrierën tuaj? Unë tani në këtë moment që flas kam shumë oferta në nga kush? Nuk mendoj se mund t'i bëjmë atë publike, pasi po janë shumë ekipe të La Ligës. Nga vendi i parë do them deri te vendi i 6, që janë shumë ekipe të La Ligës që janë duke çuar ofertë në klubin e Granadës. Po ashtu kam edhe nga Premier Liga dhe nga Gjermania. Do preferoj më shumë të luaj në Spanjë, në Angli apo në Gjermani? Të them unë të drejtë për brenda, unë do preferoja të luaja në Spanjë akoma. Do preferoja të qëndroje sërish në Spanjë. Ndërkohë, në cilin vit u thirrë me kombëtarin e Shqipërisë? Po bën shumë më ka thëritur Mr. Panucci. Po. Të cilën gjithmonë do e kujtoj. Pasi ka qenë trajneri im i parë i cili ka besuar tek mua që kur dilte në intervista thoshte nuk kemi lojtar si Uzuni në përbërjen e ekipit kombëtar. Edhe ka kaluar shumë kohë. Ndërkohë kemi dy ndeshje të vështira, paktën duket sikur Shorti na ka favorizuar në këtë grup ku na ka futur, por sigurisht ndeshjes të pafat, nëse do ta quajmë me Poloninë. Kemi përpara ndeshjen me Moldavinë dhe ndeshjet me Ishujt Faroe. Çfarë mendoni? Ku mendoni se mund të arrijmë? Normal ëndra ime është që të shkojmë në European në Gjermani, pasi mendoj për një futbollist që të luajë me kombëtarin edhe përfaqësojë në European është gjë më maksimale. Dhe ne e kemi të paktën një kujtim të e kemi një kujtim po jashtëzakonshëm të Shqipërisë në European. Është vërtet, po un normalisht kënaqem që kemi shkuar një në European, po un duhet që ta çoj tani Shqipërinë në European normal. Ku Shqipëria ishte në European? Ishte në Greqi apo në Shqipëri? Kam qenë në Greqi dhe kam pasur. E mban mend ndeshjet si i ke parë? E mbaj mend, kam qenë në Shqipëri pasi ne kishim gjithkohës dishim të abonuar me kanale shqiptare. Po? Dhe kam pasur flamurin shqiptar aty dhe edhe kam ndërë dhe lot për ekipin kombëtar pasi ti e di shumë mirë në Kongo kam qenë në Greqi, kam qenë dhe shumë racizmi. Po, po, shumë nuk kemi shkuar shumë në Shqipëri Greqi në ato momente dhe ndjeja shumë të pjesë kombëtarin shqiptar. Po. Edhe në ato moment më kanë kërkuar dhe ishte trajneri im në Greqi, më ka thënë që mos u nxito, më ka thënë nëse të vjen ftesa nga Shqipëria, sepse mund ta sjellë edhe Greqia, kupton? Dhe, po, dhe babai, sepse kishe mundësi të aktivizohesh edhe për Greqinë. Dhe pse zgjodhe Shqipërinë? Dhe babai im automatikisht e ka refuzuar. Babai e ka refuzuar. Po, direkt pasi e ka folur me babain, babai i ka thënë që ne jemi shqiptarë dhe do të përfaqësojmë gjithmonë shqiptarin. Nëse nuk vjen s'ka problem, por ne gjithmonë do presim për ftesën e kombëtarës shqiptare. Po.